kësaj, kësaj opozite. Duhet të ndalim në dy momentet e kjo për ta sqaruar pak. Persona të zhdukur me dhunë në persona të zhdukur. Duket se kjo ka qenë edhe një nga çështjet që ka qarkulluar shumë gjatë ditës së djeshme ndër analist, opinionist, njohës të këtyre çështjeve në Kosovë. Çfarë ndryshon po, nga persona të zhdukur me dhunë në persona të zhdukur? Është hequr kjo fjala dhunë, terminologjia dhunë? Me forcë. Po, me ky problem, ky ngjecje e arritjes së kësaj marrëveshje, kësaj deklarate për Bullnet për të angazhuar në zgjedhjen e zgjidhjes për këtë pjesë mjaft delikate, mjaft sensitive për të dyja palët, më shumë për palët kosovare se për palët serbe, të kuptohemi, pasi s'ka barazim këtu. Dihet kush ka qenë okupatori, kush ka qenë masakruesi, kush ka planifikuar vrasjet, masakrimet, edhe në shumësinë e tyre. Nuk mund të barazohen këto gjëra. S'ka prap logjikë dhe sens politikë dhe njerëzor kjo punë. Por gjithsesi për tek kësaj, kjo ky kurthim në gjuhësi, çka të përdorë dhe si të përdorët, është besoj jo relevant për ta sqaruar thelbin e problemit.